Interesim po shfaq për gjithçka që ka në këtë fabrikë, madje edhe se si punohen tjegullat. Kadri Veseli së bashku me pretendentin për të parin e kamenicës, vizituan fabrikën Brikos. Në këtë vend, Kujtim Gashi shpalosi planet e ti në fushën e ekonomisë për 4 vitet e ardhshme nëse merë drejtimin e kamenicës. Investimi dhe përkushtimi në krijimin e parkut të biznesit që do të jetë një park modern me infrastrukturë dhe kushtet favorshme për gjithë investitorët, ajo që ka do të krijoj mundësi që të hapen biznese të reja në atë ambient dhe të krijimin e më shumë se 1000 vendeve të punës në po atë ambient, ajo që ka është shumë e rëndësishme, përgatitja e kuadrave për tregun e punës dhe nevojat që ka kjo fabrikë dhe industria në komunën e Kamenicës është ngritja e kapaciteteve në shkollën profesionale të komunës Kamenicës. Ky pranoi se kjo komunë ka shumë sfida, por që premtoi se do të investojë në infrastrukturë, bujqësi e arsim. Bile u zotua se Kamenicën do ta bëj edhe me qasje në autostradë. Krah këti i doli edhe kreu i PDK-s. Kadri Veseli u zotua në Kamenicë se do të jenë afër banorëve të kësaj ane në realizimin e çdo projekti. Kujtim Gashi do të qeveris me përgjësi dhe transparencë. Kujtim Gashi do të jetë afër fermerve, do të jetë afër nxënësve, do të jetë afër profesorëve, arsimtarëve. Në njëjtën kohë fuqishëm do të jetë afër ndërmarrësve, për arsye se përmes këtyre ndërmarrësve Komuna e Kamenicës dhe Republika e Kosovës mund të ketë zhvillime në hapshëm ekonomik në cilin do të integruan të rinjt dhe të reja tona. E në fshatin Rogan të Kamenicës, radha për të zgjatur dorën Veselit dhe Gashit ishte e madhe. Në këtë fabrik të mobiljeve, këta inkurajuan të rinjët që në kohë të lirë po e mosonin zanatin që të mos ndalen. E dikush kur e mori vesh se kreu i PDK-s ndodhet këtu, bëri rrugë të gjatë për të atakuar Kadri Veselin. Anash nuk ula as fshati Koretin, këtu u vizitua një ferm pulash e një qendër kopshtare. Kadri Veseli nuk u largua nga këtu, pa marrë diçka me veti. Kreu i PDK-s për të kërkuar vot për Kujtim Gashin, hyri edhe kafeterive të Kamenicës. E për freskim po kërkon pije të prodhuar në këto anë. Ujin e Kamenicës ma sjellu.